Besoj që e njihni të gjithë. Është kosi i deles nga Erzeni, me të cilin kam rënë në dashuri në Big Brother Albania. E gjeni në supermarket, por unë sa herë shkoj, ka mbaruar. Asnjëherë nuk e gjej. Ndërkohë, e do më presësh pak. Ndërkohë, sot gjeta një të fundit, edhe e mora. Më besoni që është një dashuri. Dhe unë e kam të domosdoshme, se e para njëherë ka vlera ushqyese të mrekullueshme, por e dyta më pëlqen shumë. Pa fund. I thashë atij shitësit, të lutem, më ruaj nesër një arë. Është shumë i mirë.